Kreditimi i biznesit në terma real pësoi rënje të ndjeshme në tremujorin e dytë të këtij viti. Sipas Bankës së Shqipërisë, raporti i kreditës për biznesin dhe prodhimit brendshëm bruto zbriti në 23.4% në tremujorin e dytë të vitit 2018 ose 0.8% më pak se në tremujorin e parë. Rënja e këtij raporti konfirmon ecurinë e dobët dhe të luhatshme të kreditës për biznese. Dobësia e aktivitetit kredituës për bizneset vazhdon të reflektoj politikat shtrënguese të bankave, sidomos për biznesin e madh, siç kanë treguar vrojtimet e aktivitetit kredituës në vitet e fundit. Nga ana tjetër, edhe rritja e kërkesës së bizneseve për financim nga bankat është e ngadalt. Në tremujorin e dytë, kjo është ndikuar edhe nga përmirësimi i gjendjes së likuiditetit të bizneseve. Kjo vjet tre nga rritja e depozitave të biznesit në banka, që gjatë tremujorit të dytë janë rritur me 7 miliard lek. Zhvillimet në tremujorin e dytë konfirmojnë preferencën e bizneseve për kreditimin në valutë, lidhur kjo edhe me sektorin ku vepron biznesi. Shpërndarja e kreditit sipas sektorëve të ekonomisë tregoi se bankat kanë rritur financimin për bizneset që veprojnë në sektorin e tregtisë, hoteleve dhe restoranteve, dhe më pak në sektorin e ndërtimit.